Ka një situatë tensionuar në fakt të pranishme në protestë, të cilët janë duke hedhur koktejl me molotov në ambientet pranë bashkisë të Tiranës, ashtu si kundër edhe në herët e kaluara, ndërkohë vijon edhe thirrja e autoriteteve policore për të ndaluar hedhjen e mjeteve të tilla, të cilat bënë në rrezik edhe punonjësit e policisë së shtetit, të cilët janë aty për të paraprirë çdo reagimi nga ana e qytetarëve. Në këtë protestë të shtatë radhazi të Alianzës Mbrojtjen e Teatrit dhe të grupimit të rithemelimit në Partinë Demokratike. Ne jemi këtu për këtë çaja, i cili vjen në protestë që thon, me dorë të thyer dhe na vendos flamurin kombëtar për të na frymëzuar. Ne nuk të rriqemi sa të kemi në krah të tillë patriot, të tillë qytetar të ndershëm, të tillë qytetar dinjitos që protestojnë për të drejtat e tyre, që protestojnë që Tirana të mos përmbytet sa herë djeshi. Ju besoj e pak që fa ndodhi pak ditë më parë, vetëm 5 minuta shi, sepse takta tuaja i ka marrë lumi, sepse të takta tuaja e Rion Veliaj vishet si një mafios ordiner. Ky kriminal duhet arestuar dhe duhet nxjerrë zbarë nga këtë botim, sepse ai e ka humbur besimin e qytetarëve. Ndaj ftoj policinë e shtetit, i ftoj të gjithë ata djemtë dhe gra që kanë dinjitet, që janë shqiptarë, që kanë familje dhe që paguajnë taksa në këtë qytet. Na ndihmoni të arrestojmë këtë kriminal. Na ndihmoni të arrestojmë këtë hajdut. Na ndihmoni të arrestojmë këta tretorë që ditën vjedhin shqiptarët dhe natën bëjnë ato veprimtari të pajlishme që ju i pat në bashkinë e Tiranës. Tirana nuk meriton më hajdut me tanga. Tirana nuk meriton më këto mostra politike. Tirana nuk meriton të drejtohet më nga këto mostra njerëzore. Ky mur korrupsioni duhet shëmbur. Ky mur i pandëshmërisë duhet shëmbur. Në të nëntat e Rion Velis po i drejtoj edhe me një thirrje tjetër. Dorëzohu vetë para se të jetë ky popull që të të kapë prej zverku dhe të të çojë atje ku e ke vendin. Durimi po i vjen fundit. Nuk mund të vazhdosh të vjedhësh më, sepse edhe tani ti pa qytetar protestojnë këtu, ti e duke vjedhur. Edhe tani që ne protestojnë këtu, ti e duke bërë një tender. Edhe tani që ne protestojnë këtu, ti e duke paguar me parat e pista të inceneratorve mediat e kapura prej teje dhe nga Edi Rama. Ne nuk shpresojmë që ti dhe patroni yt në kryeministri të luftoni korrupsionin. Jini simbolet më të fulliqura të korrupsionit. Jini simbolet më të fulliqura të moralit njerëzor dhe të moralit politik. Nuk jini as moral, nuk jini as vlerë, ju nuk jini kom, ju nuk jini atë, ju jini armiq të këti kombi, sepse nuk mund të tratoni këtë popull si armiq më të egër të këti kombi. As një pushtues nuk është qërë kaqë poshtërsisht me kombin e vetë. As një pushtues nuk ka gëzuar të shenë prona qytetarve të Tiranës. As një pushtues nuk ka gëzuar të ju me pronat qytetarve të Tiranës. Ju pa e bëni atë dhe rreth e rrotull bashkisë këto kulla të shumtuara të korrupsionit, këto kulla të shumtuara të ndragetës dhe të mafjes italiane nuk mund të qëndrojnë më mbi kokat e qytetarve të Tiranës. Ju po i merrni pronat, ju po i merrni ajrin, ju tani i keni buluar Tiranës edhe dajtin. Do të merrni atë që meritojnë armiqt e këtij kombi. Dhe ky nuk është kërcënim. Kjo është drejtësi e cila do të vijë në vend dhe do të jetë populli ai që do ta vëjë drejtësinë. Për sa kohë ju këtë drejtësi të re e keni kapur. Për sa kohë ju këtë drejtësi të re i quani kolekt. Kolekt mund të jenë vetëm në vjedhjet tuaja, por ata nuk janë për të të drejtësi. Ata nuk janë të këtij populli. Ndaj të dashur policë, rroga tuaj është më pak se kapela që mbani mbi kokë. Sepse me profesionin tuaj, sepse me sakrificën tuaj, kjo qeveri bën korrupsion. Ju jeni të vjedhur njësoj si ne.
Apo jo, ju paguani taksa njësoj si ne. Ju jeni të vjedhur njësoj si ne. A mund të më thoni, kë mbroni sot? Mbroni ta ulan balën, që erdi me panel leshi nga Librazhni, dhe sot nuk di ku t'i fshe parat. Kë mbroni ju? Mbroni e rion me lim. Apo jo, që fishet me tanga dhe ju vjedhë njësoj si ju. Këta mos të mbroni ju. Kë mbroni ju? Mbroni Edi Ramën, që shiste ikonat të vjedhura, si pas Fatos Nanës, dhe sot nuk di ku t'i fshe parat. Këta mbroni ju. Pse nuk arestoni kriminelet të dosjes metamorfoza? Ku i keni? Vini këtu të dhunoni popullin, dhe shetsoni këtu nga domatet edhe nga desja bomba. I keni vën flakën Shqipëris, i keni vën flakën Tiranës, dhe shetsoni nga reagimi qytetarë. Qfar të pejnë të qytetarë të ndershëm, që për ditë ju vire taksat, të heshti, të huli kurizit? Qfar të pejnë të qytetarë të ndershëm, që për ditë vuajnë dhunën e policisë bashkiake? Kur sot një qytetar për një tufë qep ndalohet dhe i vidhet buka e gojës, Erion Veliaj paguan 80.000 euro inceneratorin e Tiranës. Do të vijet drejtësi dhe në atë karike do të ulet nën Liza, e cila edhe sot është pashti, dhe do të ulet gjithë banorët e kombinatit, gjithë ata banorë, banesat e drejtësive u shëmbën me ekspertiza të falsifikuara. Dhe ju, policë, vini këtu kundër të popullit, të vuajtur dhe të persekutuar nga ky regjim kriminal. Boni me ne dhe na ndihmoni të bëjmë drejtësi. Nuk ka drejtësi sa kohë populli është i dhunuar, sa kohë populli është i gjurizuar. Populli këtu do të qëndrojë jo në protesta, por edhe 90, edhe 9000 votutoni. Deri sa kjo mafje dhe ky regjim të shëmbet dhe të kjo e keqe të shkuret nga rëjë. Ne nuk dorëzojmë për Tiranën, për lirinë e Shqipërisë dhe për lirinë e gjithë shqiptarëve. Faleminderit.